Dy sunduesit e politikës dhe të shtetit, Sali Berisha dhe Edi Rama, vazhdojnë të aktrojnë publikisht si armiq të njëri tjetrit, ndërsa në prapasken ruajnë një marrëdhënie funksionale pazari, një pazar që nuk ka të bëjë me ideologji, por me ndarjen e pushtetit real, leje ndërtimi për kulla, tender publik dhe emërime klientësh në krye të institucioneve kyçe të shtetit. Pas skenarit të koordinuar për caktimin e Endrit Shabanit në postin e avokatit të popullit, Rama dhe Berisha kanë kaluar në pazar tjetër, këtë herë për Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, një nga institucionet më të rëndësishme financiare dhe monetare të vendit. Sipas ligjit, mandati i anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës është 7 vite. Për 4 prej tyre mandati përfundon më 15 dhjetor 2025. Ridvan Bode, Edlira Luçi, Artan Hoxha dhe Suela Popa, bashkëshortja e Evangjel Tavos. Brenda datës 1 dhjetor, qeveria dhe kuvendi duhet kishin nisur procedurat për përzgjedhjen dhe dorëzimin e kandidatëve në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave, ndërsa deri më 15 dhjetor duhet ishte bërë votimi në parlament. Asgjë nga këto nuk ka ndodhur. Procesi nuk ka nisur fare. Arsyeja është e thjeshtë, Rama dhe Berisha e kanë bllokuar qëllimisht në marrëveshje me njëri tjetrin për të vendosur nëse 4 anëtarët aktual do të marrin apo jo një mandat të dytë 7 vjeçar, apo nëse vendet do të rishpërndahen sipas interesave të reja politike. Këshilli Mbikëqyrës përbëhet nga 9 anëtar, 5 prej tyre caktohen nga kuvendi përmes marrëveshjeve PS-PD, 3 caktohen nga qeveria dhe 1 nga vetë Këshilli Mbikëqyrës i bankës. 4 anëtarët që po u mbaron mandati janë propozuar në vitin 2018 nga qeveria dhe grupi parlamentar i PS-s me styre Ridvan Bode, ish ministri i financave në qeveritë e PD-s dhe Suela Popa, ish drejtoreshe e AZBR-s në mandatin e parë të qeverisë Rama, emëruar atëherë si përfaqësuese e LSI-s. Por tani kur PS dhe PD po hanë një çanak, Sali Berisha kërkon të sigurojë njerëzit e tij në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ky është shkaku real i bllokimit të procesit, jo mungesa e kandidaturave, por pazari për emrat dhe ndikimin. Ky episod nuk është i shkëputur, është pjesë e një serie marrëveshjesh të heshtura mes Ramës dhe Berishës, ndarja e posteve, dyfishimi i pagave të zyrtarëve, ngritja e komisionit antispak të drejtuar nga Fatmir Xhafaj, marrja dhe njohja e vulës së PD-s, amnistia penale për të liruar zyrtarë dhe trafikantë të dënuar nga SPAK dhe GKKO, pazaret për kodin zgjedhor avokatin e popullit, lejet për kulla e resorte dhe skema të tjera që mbajnë në këmbë rendin e vjetër politik, ndërsa publiku t'i shitet një konflikt artificial mes dy kampeve. Shteti real vazhdon të qeveriset nga pazari i tyre dhe Banka e Shqipërisë, një institucion që duhet ishte jashtë çdo pazari politik, mbetet peng i kësaj marrëveshje të heshtur.